Ne kthehemi në studio të diskutojmë tani për politikën. Është bashkuar me ne ish deputeti Duart Ndoçaj nga Partia Bashkimi i Demokristianëve Shqiptar. Shumë faleminderit zoti Ndoçaj. Ju falenderoj dhomën. Ne si diskutojmë. Mirë, u bënis bisedën nga pikpamja e zgjedhjeve të ardhshme parlamentare. Ju kam përshtypjen do të bashkëpunoni me demokratët euroatlantik, por ka gjithashtu një përpjekje edhe më të madhe për të bërë bashk sa më shumë faktor për një tash të quajtur pol të tretë në politikë. Do të ndodhë diçka e tillë? Kam plot bindin se do të ndodhë, sepse në takimin e fundit që patëm në grupin Euroatlantik ku kryeson Basha, ishim mbi 27 parti në takim dhe është një risi e re që po ndodhë një si opozita po ribashkohet pjesë-pjesë si një puzzle dhe shpresoj që tjenë sa më tepër forcat djathta, por dhe të majta që nuk dëshirojnë më të kenë të dhe lloj sistemi politik që e ka mbuluar Shqipërinë në këto 12 vite, që të dalin me një program dhe me një qëndrim përbashkët në gjithë rubrikën e Shqipërisë. Por a ka një qartësi mes Bashës, Alibejajt, po themi, e drejtuesve të tjerë të partive të reja që do të refuzonin ndoshta Bashën dhe të përkranin dikë tjetër? Si është situatën dhe realisht, a mund të jenë të gjithë faktorët, po themi, të mbetur politik në këtë përpjekjet madhe? Ajo që dëshiroj unë është që ne të kemi një grup të bashkuar për zgjedhjet e ardhshme. Dhe pa tjetër, kredencialet për të prirë një grupit tjil është edhe një opcion që për të diskutuar, por në të rast, unë mendoj se zoti Basha është njëri i duhur dhe me i përshtatshëm për të prirë një opozite tashma që në gjithë këto vite ka qenë esbeht ndaj politikës qëndrore që qeverisë aktuale dhe për të pas një lider me të vërtet që aspiron edhe jep besim të këtë qytetarë të Shqipërisë. Ndërko, zoti Basha ndodhet në një vështirësi, nëse mund të quajmë kështu, ose nuk ka ende një parti zyrtare pas vendimit gjykatës së apelit që duket sikur i dha Berishës dhe rithemelimit legitimitetin e partisë demokratike. Çfarë ju shtyu drejt Bashës dhe si është po dhe perceptimin që Berisha ka një shumicë në opozitë? Sinonimi një vullet nuk është sinonimi një opozitet. Demokratët Euroatlantik do tjetë një grupim që nuk ndërtohet nga një vullet apo nga një vendosmeri që ka marrë gjykata e apelit. Sigurisht është ankimuar mos u gaboshën e gjykata lartë dhe dhe presim verdiktin e fundit, por nuk është vullet që mund të ndaloj opozitën dhe bashkimin që po ndodhë në zgjedhjet 2025-s. Zoti Berisha tashmë siç e ka cilësuar dhe SPAK që është i pandehur për ato akuza që korrupsionin pasiv, pasiv bashkëpunim. Dhe janë edhe vizibile që korrupsioni ka ndodhur në të vërtetë dhe patjetër që nuk mund të jetë një përfaqësues i një opozite të tillë zoti Berisha, duke pas edhe një non grata, por duke pas edhe një historik kash të larmishëm në këto 30 vitet politikë, ku është aktori kryesor edhe i shkatrim.